Përshëndetje. Sot kam vendos mi atë regu një recet, e cila është recet naturale që na nevojitet për yndyrën në gjak të lartë, pra, ose ndryshe që quhet kolesterolin. Për këtë recet na nevojiten fiqa, ose të thot, ose fiqat e një umbra, ufull të mullës, tu në Gjermani quhet kështo, a në Kosovë është ufull të mullës tegër, organik pra, vetëm ka dy përberse, nevojitin. Pra, morim një tegull, qelqi, edhe mbushim me ufull, mandej i morim dy fiqa, edhe i shpojna me pirun, i hedhim në ufull. Hedhim në ufull pra, edhe e mbyllim tegullën nga qelqi. Shembulli mundi me përgatit në mbrëmje, në mëngjes, përdorimi bot, pra dy herë në ditje, në mëngjes, para ushqimit, para se më hongër mëngjesin, pra, si edhe mbrëmje, para darkës. Këtë recet, natyrale për yndyrën e gjak, ku shëkot lartë, ose kolesterolin, duhet ta përdorni dy javë, tani mundi me bë pauzë, edhe për një dy javë, mas dy javë mundi me fillu prap ta përdorni. Ka një rezultat shumë të mirë, edhe shumë efikas. Juve që nevojitet pra, juve që keni yndyrën e gjak të lartë, ose kolesterol, ketë mundi me përdorë. Kjo pra ishte receta e fikut edhe ufullës mollës, e cila shërben për yndyrën në lartë në gjak. Ju përshëndes, ju falenderoj përzemërsisht për pëlqimet e videot e mia. Ju dëshiroj ditën e mbarë.